Mirë mëngjesit të dashur shikues, jemi rikthyer për të vazhduar me rubrikën tonë të përjavshme për ekonominë. Dhe sot do flasim për një temë më specifike, pra për ekonominë e gjelbër, temë e cila u trajtua edhe nga mysafirja më hershme që e patëm në programin e mëngjesit. Pra, ky term të ekonomia e gjelbër është kthyer në një nga kryefjalët e ekonomive të mëdha dhe të zhvilluara dhe pra ekonomia e gjelbër ka për qëllim që të ndalojë shkatrimin e mjedisit dhe mbrojtjen ekologjike. Dhe njëkohësisht të mundësoj zhvillimin ekonomik. Një nga fushat që ndihmon në ruajtjen apo në ekonominë e gjelbër është energjia e ripërtrishme. Kosova së fundmi, pra viteve të fundit, ka filluar disa përpjekje për të investuar në energji të ripërtrishme. Nëse do flasim me njërin prej udhëhecve të njërës prej kompanive kosovare më të mëdhaja, pra që merret me energji të ripërtrishme e që kanë arritur të depërtojnë edhe jashtë Kosovës me biznesin e tyre, pra fjala është për Lulzim Sylën, i cili gjithashtu viteve të fundit ka kontribuar edhe në lobem ose në, pra, në shtyrje për parat politikave që ndihmojnë në ekonomi dhe gjelbër në energji të ripërtrishme. Lëzimin e kemi në linjë për me Skype-it me qaj aktualisht gjendet në Gjermani dhe me të do të zhvillojmë bisedën për me Skype-it dhe tashme kemi në linjë. Mirë mëngjesi, Lëzim. Mirë mëngjesi, Manjita. Knaqësi që të kemi, pra kemi folën edhe më herët për investimet në energji të ripërtrishme, nevojën që ka për mbrojtjet mjedisit, por dhe trendet me të cilat po ecë bota për para. Mirë po, Kosova edhe për kundër për pjekjeve që ka pasur viteve të fundit, qofë me legislacion, qofë me forma tjera, me gjitha të nëse shohem performancën, pra mbetet dikun gati thuja 100% energjisë që e konsumohet, pra vjen nga termocentralet. Ku i kanë qenë ato ngecjet që kanë bërë që të ecet me një ritëm kaq të ngadalësuar që dikun rreth 5% konsiderohet e energjisë që prodhohet nga energji alternative? Faleminderit për ftesën, Malinda. Është shumë e vërtetë ajo që e përmendat që përkundër shumë përpjekjeve në aspektin e krijimit legislacionit edhe ofrimit mundësive për investime në fushën e energjisë të ripërtrishme si vend, po ndoshta edhe si region, kemi ngecje në implementim të projekteve që kanë të bëjnë me fushën e energjisë të ripërtrishme. Janë disa faktorë që kanë kriju ngecje në këtë fushë, po mundohemi të përmend me radhë. Njën ka faktorët kryesorë që kanë ndiku që të ketë ngecje në zbatim të legislacionit ose të mundësive që ofron ligjet në Republikën e Kosovës, ka qenë që është bërë një numër i madh i ndryshimeve në legislaturat e Kosovës, që i bie se janë ndryshuar qeveritë për disa herë në radhë, edhe kjo ka bërë që të mos ketë mundësi të vazhdohet procesi në implementim të ligjit dhe të sjelljes të investitorëve të huaj. Për shkak se për përmend investitorëve të huaj është ose të fuqishëm ose të mëdhenj, për shkak se fusha e energjisë kërkon investime të mëdha. Nuk mund të krijohet me vlera të vogla apo me investime të vogla, kërkohet mobilizimi i financave, kërkohet mobilizimi i projekteve strategjike. E në këtë rast, si që dini edhe jo, një prej ligjeve të cilat e ka mundësu sjellën e investimeve në fushën e energjisë ka qenë ligji për investime strategjike. Kjo ka ngecë për faktin, si që përmenda, se qeveritja ndru disa herë edhe nuk ka pas mundësi që komisioni ndërministror të procedoj me projekte që kanë qenë fushën e energjisë. Një nga to është edhe projekti për ndërtimin e kapacitetit 3 në Qiqavit, që është mbi 100 MW me energji terës. Jënë edhe projekte tjera që jënë të pritë në tavolinë të kabinetit ministra për levizë për para. Fakti tjetër ka qenë që, sepse nuk është fajt vetëm i kësaj qeverie, faj është edhe i qeverive tjera që i kanë përlëngu me mujë tonë, me vitët tona proceset për miratim, përshkak se ka pas raste kur edhe i nëzitë, pa e analizu qartazi legislacionin, për disa iniciativa jenë ngut, do shta qeveria me qëllim që të promovoj investimet e jashme,
edhe kanë sjellë kërkesa të jashtëzakonshme për janë të investitorëve, të cilat pastaj nuk kanë pas mundësi as të trajtojnë, e as të japin zgjidhje deri në fund. Edhe kjo në një anë ka shkaktu irritim të investitorët, për shkak se ju ka humbë kohë, kanë humbë mjete financiare, e në anën tjetër nuk kanë marrë një përgjigje definitive prej ministrive përkatëse. Në këtë rast, ju them me përgjithësi të plotë që ndoshta vlera e projekteve investive që janë dorëzuar në kuadër të zyrës së Ministrisë Tregtisë, zyrës së investimeve të Kiesa, ndoshta e kalon 1 gigawatt që kanë shprehur interesim investitor, por që janë bllokuar për arsye të ndryshme. Kjo është Ndërkohë, një prej faktorëve po. kryesorë që kanë ndikuar në ngjecjen e investimeve të jashtme apo investime në përgjithësi. Pastaj Ndërkohë, po. është nevoja e theksuar që për t'i parapri investimeve në energji të rikërdyshme duhet një jetë një koordinim i mirëfillt mes operatorit shpërndarjes të energjisë elektrike, rrjetit distributiv dhe organizata edhe organizmave tjera që farin ministrit përkatëse me qëllim që nëse ne dëshirojmë të fusim në treg 300 MW, 500 MW ose 1 GW brenda periudhës 2021-2030, duhet pa tjetër që edhe rrjeti i kostit, edhe rrjeti i kecit të përballoj këto kërkesa, që i bie se duhet paraprakisht edhe të investohet në infrastrukturë përkatëse, me qëllim që investitorit kur t'i jepet leja, siç është rasti tash sfundi i projektit për aerocentralit në Shojt Vajgorës, duhet që veç pri ka fillu testimet për operim, atër duhet që ti parapri edhe investimeve në infrastrukturë përkatëse, në linja të në linja të transmetimit të energjisë, në trafostacione përkatëse, me qëllim që rrjeti mos të ketë probleme në thithjen e këtyre investimeve. Lulzim, apo më dëgjon? Po. Përveç Apo në gjurë? apo më dëgjon? Po. Përveç do të thotë këtyre vështirësive që kanë qenë kemi pas Se edhe unë për nuk të ndëgjoj ljudhën. mirë. Apo më dëgjon tani më mirë? Doja të pyesja për ndikimin që ka pasur periudha e pandemisë në procesin e shtyrjes për para të ekonomisë gjelbër. Nëse e shohim se qëfar vepruan në bashkimin evropian, do shta kjo dhe do tjetë një hap pozitiv, sa i përket kësaj fushë, marë parasysh që ta zëm grantët që janë rezervuar apo janë ofruar për rrimë këmbje ekonomike në shtetet e Balkanit e perëndimor dhe me tutje, e kanë edhe këtë komponentën që investimet të cilat bëhen duhet ta përfshin edhe komponentën e energjisë, ekonomisë gjelbër për brenda saj. Pra, nëse lëshohen kredi, ose nëse ofrohen grante, pa tjetër që ato projekte duhet ta kenë edhe komponentën e energjisë gjelbër brenda saj. Dhe sigurisht që kjo ndërlidhet edhe me energjin e ripërtrishme e cila mund të në përfshihet në gjithat proces. Sa mund të ndihmoj kjo, pra që tjetë aj hapi i madhë, që ma pas mund të shtyhet për para veprimet që shkojnë drejt ekonomisë gjelbër. Është shumë e vërtet. Për fat, ka qenë një koincidencë shumë interesante dhe një dukuri shumë interesante. Përkundër rënies ekonomike në përgjithësi gjatë periudhës të pandemisë, menjëherë mas rikëndeljes e quajtur të parë të kalimit pandemisë edhe rikthimit në ekonomi normale, ka ndodhur një dukuri shumë interesante në tregun e Kosovës që nuk vjen rastësisht, po vjen së rezultati një punë të madhe që kemi bërë si komuniteti biznesit, për shembull në energjinë solare, që kemi punuar në drejtim të legjislacionit, kemi punuar në drejtim të heqjes doganës për panele solare, kemi punuar në trajnimin e stafit, kemi punuar në me bankat. Edhe kjo në fund ka rezultuar që më njëherë pas pandemisë të ketë rritje të madhe të kërkesës për instalim të energjisë solare në kulmet e objekteve të bizneseve zakonisht, edhe të familjeve. Këto e përmenda vetëm si fakt që është kriju një momentum i mirë, është kriju një mendësi e re të biznesit që të shohin si potencial, si mundësi kursimin e energjisë për mes vendosjes panelëve solare, edhe njëkohësisht të bëhen më të pavarur për rrjetet të energjisë elektrike. Edhe së dyti, kanë diku që kanë marrë informacione, çka është edhe e vërtetë, ka ndodhur
që mujtë e fundit energjia nga importi, çmimi nga importi i energjisë është rritë jashtëzakonisht shumë, edhe kjo ka rezultuar dhe do të rezultojë që në tregun e Shqipërisë dhe të Maqedonisë të ketë ngritje të çmimit të energjisë elektrike, edhe nikosisht ndoshta do të pritet që patjetër nga viti i ardhshëm të ketë ngritje të energjisë elektrike edhe në vendin tonë, kështu që investimet në këtë fushë janë më së miri se ona. Ndërsa kur jemi te pjesa e mbështetjes sa i përket fondeve, qoftë Bashkimit Evropian apo donatorëve të tjerë në fushën e energjive të përputhshme, unë besoj që Bashkimi Evropian është shumë i vetëdijshëm që integrimi i Ballkanit Perëndimor në projektin e Green Deal, siç njihet, që është 1 triliard deri në vitin 2030, do të gjithsesi do të përfshihet edhe vendet tona, përkatësisht edhe Kosova. Së fundi është miratuar një fond për 14.3 miliardë që do të jetë një fond mbështetës për vendet e Ballkanit Perëndimor, ku besojmë që edhe komponenta e energjisë do të jetë si një prej shtyllave ose nën shtyllave të zhvillimit ekonomik që është përmend, po që ende nuk është bërë detaje se cilat fusha do të mbulohen. Po përkundër kësaj, ne si qeveri ose Kosova ka aplikuar edhe në fondet për eficiencë energjisë në nivel të Komisionit Evropian, edhe shpresoj që të aplikojë edhe në projekte tjera që kanë të bëjnë me energjitë e përputhshme, me qëllim që t'i ofrojmë mbështetje konkrete bizneseve edhe familjarëve që dojnë të instalojnë komponente të energjive të përputhshme, siç janë panelet solare apo komponente në fushën e eficiencës energjisë që ulin duke shumë konsumin e energjisë, edhe nikosisht ulin ndotjen e ambientit. Ju vetëm folët, do të të mbuluat edhe këtë pjesën se si mund të ndikoj transformimin në energji të gjelbër, në falë në ekonomi të gjelbër, në zhvillimin ekonomik. Po dhe thëtë nëse keni pasur, nëse keni bërë në një analizë më konkrete, se si ndikoj në jo të zëmë në gjenerim të vendeve të punës, në rritje të GDP-së, në gjitha këtu. Sigurisht, është një prej fushave që drejt për drejt ndikon në zhvillim ekonomik edhe në krim të vendeve të reja të punës, për shkak se këto po flas me nga përvoja ime personale, ku ne në kompaninë tonë veç e kem rrit stafin e kompanisë me inxhinier dhe teknik, që nuk kupton se me automatizëm në momentin që është rrit kërkesa për energji solare, është rrit edhe numri i punëtorëve, kështu që në nivel kombëtar, rritja e kërkesës për implementim të projekteve në fushën energjisë në energjive të përputhshme, pa diskutim se rrit shumë numrin e punësuarve, pa punëve, për shkak se ajo që ka është vërtetuar edhe në tregun e tjerë ndërkombëtar është që në këtë fushë, sidomos në rastin jon, ne mund punojmë në dy segmente shumë interesante. Një është që mund punojmë edhe për kompani edhe për tregun ndërkombëtare në fushën e projektimit, edhe mund punojmë në pjesën e implementimit të projekteve që ndodhin në Republikën e Kosovës. Do të thonë, të fillojmë nga ato që janë pjesën e energjisë solare, qoftë pjesën e aerocentraleve apo pjesën e hidrocentraleve. Do të thonë, ku janë komponentet që krijojnë rritje ekonomike, siç e përmenda, janë fushat e shërbimeve që mund të ofrojnë për tregun ndërkombëtare, edhe fusha e prodhimit që tash pritet me qenë shumë interesante. Çka ka ndodhur është se një përshkak pandemisë është prish një pjesë e zinxhirit furnizues të produkteve nga Kina, edhe një pjesë e madhe e prodhuesve të energjive të përputhshme jo duke u rizhvendos në tregun evropian, përkatësisht në tregun e Ballkanit, edhe kemi informacione shumë konkrete që një pjesë e tyre kompanive, mbi 10 kompani, kanë shprehur interesimin që të vinë në Kosovë dhe të prodhojnë produkte caktuar nga komponentet caktuar fushës të energjisë. E që kjo është një treguese dhe një sinjal shumë i mirë që ne duhet të jemi gati të ofrojmë mundësi këtyre investitorëve që të vinë në Kosovë edhe të krijojnë vende të reja të punës, qoftë përmes prodhimit, që këto prodhime pastaj do të jenë për treg ndërkombëtar, qoftë për shfrytëzim të nevojave të kërkesave të brendshme. Domethënë, potenciali edhe mundësitë për shfrytëzim të energjive të përputhshme, jo vetëm në nivel lokal, por edhe në nivel ndërkombëtar, është shumë i madh për shkak se ne tash e kemi mundësinë që të bëhemi një mini qendër e prodhimit në fushën e makinerisë, fushën e elektroenergjetikës për prodhim produkteve të caktuara për tregun ndërkombëtar. Kështu që të mirat nga implementimi i sistemeve
ose produkteve të energjive tërëpëteshme është i shumë fesht, vetëm duhet që të jemi të përgatitur edhe në aspektin e edukimit brezave të rinj, po edhe në aspektin e krijimit të infrastrukturës edhe mbështetjes në aspektin e ligjeve për investimet jashtme. Pikërisht aty doja të dilja dhe të a kemi kapacitetin njerëzore të përgatitur që mund të merren me këtë fushë? Me që kjo është një momentum, e përmendet edhe ju, pra shkëputja e zinxhirit nga Kina ka bërë për rishqyqim të tregjeve të reja të furnizimit, sidomos për vendet e bashkimit evropian. Çfarë duhet të kemë parasysh institucionet e Kosovës, kompani që operojnë Kosovë, që të veprojnë në mënyrë që ta kapin këtë momentum edhe të joshin pra investitor të cilët janë investitor të mdaj, pra kjo është një sektor mjaft profitabel. Shumë pyrje e mirë, është kjo donë tretman nga disa këndvështrime. Qështja e sjellës të investimeve apo krijimit të imazhit të mirë tek tregjet ndërkombëtare që Kosova është një vend atraktiv, duhet që ne të jemi gati ose të punojmë fuqishëm në drejtim të përgatitjes të resurseve humane për tregun e punës, adekuat që nevojiten në bazë të kërkesave të tregut punës, e që kjo nënkupton që shkolla profesionale, drejtimet universitare që janë të drejtimeve teknike, duhet të investohet jashtëzakonisht shumë tonë në laboratore, në gjana praktike, në testime, në inovacione, me qëllim që një i ri 15 vjeçar kur del në shkollën e kur të kryen shkollën e mesme, ai të jetë i gatshëm të punojë. Në cilën do kompani, në sektorin që është ai është certifikuar ose është trajnuar. Për shkak se shkollat e mirëfillta profesionale në kupton se gjatë periudhës kur ti e kryen shkollën, nikosisht je edhe i certifikuar për me kryer një punë caktume, e jo thjesht të vjen pastaj nga shkolla e mesme të filloj prej ditës parë në kompani edhe mos të ketë asnjë informacion. Po kjo duhet të punohet paralelisht që sistemi dual nënkupton kjo, që gjatë shkollës profesionale ti duhet njëkohësisht edhe të trajnohesh me një kompani private fillimisht një orë, dy orë, tri orë deri të kalon si punëtor i rregullt. Kjo është një prej shtyllave kryesore edukimi mirëfillt për brezat e rinj. Faktori i dytë që ndikon është zonat mirëfillta industriale që me të vërtet ju ofrojnë infrastrukturë edhe komoditet investitorëve që të vinë të investojnë në Kosovë, për shkak se duhet të jemi edhe konkurus në aspektin e regionit, ku Maqedonia dhe Serbia është janë jashtëzakonisht përgatitur në thithën e investimeve të huaja, për shkak se kanë kriju zona industriale mirëfillta, kanë kriju parqe industriale të mira, kanë kriju infrastrukturë edhe lehtësira për investime në territorin e vendeve tyre. Kështu që ne duhet të jemi shumë syqem në këtë fazë që të shfrytëzojmë këtë mundësi, për shkak se edhe nga indikacionet që vijnë nga vendet si Austria, Zvicra apo Gjermania, ka potencial jashtëzakonisht mall për sjelljet investitore, për shkak se ne kemi edhe një faktor tjetër pozitiv që diaspora është shumë e ndërlidhur me investimet aty ku punon, edhe ka potencial që të sjellin investime. Nuk ka nevojë për shumë zbulime ose për shumë mjafton gatishmëri e qeverisë për të trajtuar investitorët një nga një, bëjnë zyret adekuate që trajtojnë analizën e dokumentacionit ose kërkesave të investitorëve, edhe të gjejnë lokacionet ose të gjejnë ambientet e përshtatshme për këto kompani. Luzime, që jemi në fund të intervjisës, kam rezervu një pytje që nuk ndërlidhet direkt me ndoshta me energjinë e ripërtrishme, po që mund të ndikoj. Pra, së fundmi kemi pa diskutimet publike që po bën lidhur me gajsjellësi natyror, që është një projekt gjigant e që kërkon investime mjaft të mëdha edhe nga institucionet, por që shihet që ka një farë vullnet edhe nga donatorët apo nga jashtë dhe të shtyhet për para. Më interesant të di si mund të ndikoj kjo në gjithë këtë planin e transformimit në energji të ripërtrishme, gjithashtu në ekonomi të gjelbërt,
duke pas parasysh edhe efektet anësore të saj, pra që janë, që ndikon në mjedis, jo gjithë qka dhe më thonë është pozitive sa i përket gazit, por që është, si të themi, materje më e lirë dhe më përbalueshme. Ju jeni aktualisht në Gjermani dhe mund dështë edhe nga përvoja atje të flisni se si është qëndrimi atje lidhur me këtë fush, por si mund presim në Kosovë, pra të ketë efekt në ekonomi në përgjithë dhe në fushën e energjisë në veçanti. Ndo është ta pak e gjonë si pytje dhe si tem, po që më interesën kështu një mendim pak më konkretitit. Shumë e kjartë, po tematika qështja e gazit është për dalim prej komponenteve tjera të energjive të rëpërtëshme që kryesisht në të lidhët me nivel lokal, qështja e gazit është qështja strategjike. Qështja e gazit në Kosovë nuk duhet shijet pe prizmit vetëm lokal, po duhet shijet me prizmin regional. Ajo që është para po të vjenë si gaz nga Greqia përmes Majzolinës të kalenë Kosovë dhe të vazhdoj për Serbi, duhet shijet edhe si mundësi e mirë që go për transportim të gazit drejt Serbisë, Kosova mund do të përfitoj edhe nga eksporti i saj në këtë rast, përshkak se shqytëzon trasejën e vendit tonë. Kjo është një fakt. Faktit të tërë është se Kosova pa tjetër është në rrugën e përcaktimit final se e përkes strategjisë 2021, 2030 ose ndoshta 2040, ku Ministria e Energjisë është të punu intenzivisht në përcaktimin e objektivave strategjik a fat gjatë, përshkak se detash nuk ka pas një strategji, si dokument ka pas, edhe si dokument jenë të shënu me shumë strategji 2017-2026. Po problemi është se në aspektin e implementimit në teren, sidomos nga pandemija, ka ndru shumë gjona në nivel botërorë. Edhe duhet kemi shumë kujdes në këtë aspekt, përshkak se edhe qeveria nuk e ka të letë që të përcaktoj sakt përshkak se jenë punu shumë në determinimin e strategjisë apo gjate për energji, edhe tash kjo ka nevoj për një analizë mes asaj se a do të ambojmë termocentralin Kosova A, do të revitalizojmë, a do të ambyllim, a do të mbesim vetëm me Kosovën B apo jo, a do të kemi presion që të ambyllim me Kosovën B apo jo, e që në fakt nuk ka arsye me mbyllë, ka nevoj për filtrat avancume dhe ka nevoj për mirë mbajtje të avancume, po jo edhe për mbyllje, përshkak se tregu i vendit ka nevoj për stabilitet me furnizim energji. Pavarësisht pëse na vim prej fushës së energjive të rëpërtëshme. Sistemi i elektroenergjetik nuk mund të mbahet vetëm me energji të rëpërtëshme, po duhet këtë pa tjetër një sistem të furnizimit rregullt me energji elektrike që fare mund tjetë termocentrali me qymyr, ose termocentrali me gaz. Kështu që vërsisht nga përcaktimi që ne e bëjmë për kapacitet e reja me termocentral, me qymyr, do të shijet mundësia dhe për ndërtim të kapacitetet e reja për central të gazit. Përveç kësaj, duhet shijet me saktësi, përshkak se kjo nuk mund bëtë asveç me një konferencë, asme një trejez, asme një diskutim, si sot, por dënë analizë, dënë studim të fizibilitetit mërë filtë, se cila është koste reale e implementimit dhe cilë është këthimi investimit në aspektin e gazësilësit, të posë për asyush që në një qymi edhe i gazit është rritë në tregun ndërkombëtar, faktori dytë është që jemi me një partneritet strategjik me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, edhe duhet edhe në këtë aspekt kemi kujdes në ndërtimin e ose mbajtjen e raporteve strategjike, përshkak se kjo është si projekt që vjen nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sigurisht që kjo është biznes privat, duhet jetë në fund ditës, por i shtyr nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës me qëllim që tullë ndikimin e gazit rus, edhe ne sigurisht që do të jenë pjese e mbështetjes ty në projekteve rajonale. Përveç kësaj, sigurisht që gazi do të jetë një faktor stabiliteti në fushën e investimeve në fushën e energjisë, përshkak se e ke edhe një anë të fort edhe të furnizimit, po edhe të në aspektin gjeostrategjik i e maj fuqishëm në region.
Edhe e dyta është se edhe krijon punësim, se jemi dëshmitar të projektit që është implementu në Republikën e Shqipërisë, ku ka kriju me mija vende të punës edhe është gjeneru me miliona euro investime në tregun vendor. Kështu që gazetësi si edhe ka të mirat e veta shumë me një anë, po edhe i ka sfida të tjera që janë edhe në aspektin financiar, sepse është shumë e rëndësishme që janë do nga fondi i MCC-së 200 milionë dollar për investime në këtë fushë, po ky investim kushton shumë më shumë se sa 200 milionë euro, edhe qeverisë mbetet tash të definojë dhe të përcaktojë saktë se nga mjetet tjera që do të merë financim, sa do të jenë grant, sa mund të jenë nga Bashkimi Evropian apo nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës mbështetje shtesë në financimin e këtij projekti, edhe sa do të hyjë Kosova në kredi afatgjate për mbulim të shpenzimeve në këtij investimi, për shkak se domon gjithë këta numra edhe këto analiza duhet të jenë në një dokument me një analizë serioze që në fund tipet një dritë e gjelbërt, po më besoj që do të gjindet një mirëkuptim mes dy palëve në këtë rast, edhe do të përcaktoj mënyrë mirëfillt, një herë për gjithmonë, paktën për 10 vitet ose 20 vitet të ardhshme, që në kuadrin e strategjisë zhvillimit ekonomik, çështja e energjisë përmbyllet suksesshëm edhe të dim hapat e saktë se ka duhet të lëviz vendi. Në fakt ndoshta edhe më gjatë se sa 20 vjet, kjo pra është një strategji afatgjate që ndoshta edhe i jep një riorientim edhe ekonomisë së Kosovës, po edhe fushës së energjisë në përgjithësi. Zhvillim, kjo ishte koha që patëm të rezervuar për intervistën. Faleminderit shumë për të gjitha këto informata, për këtë analizë që i bët, posaçërisht këtë pjesën e fundit që është temë tashmë duke u diskutuar në mediat e Kosovës dhe sigurisht në diskursin publik dhe do ketë një debat më të gjërë pa tjetër për shkak që, si që thate dhe ju, pra është fush që ka kostët lartë si investim, pra ndaj edhe kërkan një debat më gjërë. Gjithë se që do mbesim në kontakt për të diskutuar më tej dhe thëtë se si do vajnë gjërat në këtë fush. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë edhe nga ju, Majlida. Gjithë mirat. Gjithat mirat. Pra, shikues të nderuar, kemi qenë në bashkëbisedim me Lulzim Sylën, ekspert i fushës së energjisë së ripërtrishme, njëkohësisht edhe udhëheqës një kompanie që merret me këtë fushë, me të cilin kemi folur për investimet në fushën e energjisë së ripërtrishme, për ekonominë e gjelbër dhe po ashtu gjithashtu kemi folur edhe për gazsjellësin natyror dhe ndikimin që mund të ketë edhe në fushën e energjisë, por edhe në ekonominë në përgjithësi.